Të dielën më 22 mars është dita botërore e ujit, që tërheq vëmendjen e njerëzimit mbi këtë element të pazëvendësueshëm të jetës dhe zhvillimit. Në raportin e sivjetshëm të Forumit Ekonomik Botëror mbi sfidat globale, kontrolli i burimeve ujore renditet në krye si potencial konfliktesh me ndikim më të madh. Ballkani nuk i ka shpëtuar këtyre mosmarrveshjeve. Planet për projekte mbi rrjedhën e lumit Vjosa dhe lumit Radika janë shembuj konkret të mosmarrveshjeve që e kanë zanafillën tek shfrytëzimi i burimeve ujore. Kolegja Ardita Dunellari bisedoi me profesorin e shkencave juridike Gabriel Eckstein lidhur me përvojën botërore në trajtimin e këtyre mosmarrveshjeve. Shqipëria dhe Greqia janë zotuar t'i trajtojnë në mënyrë bilaterale dhe përmes negociatash shqetësimet për projekte zhvillimi që do të devijonin lumin Vjosa. Një situatë ngjashme është shpalosur edhe pas planeve të Maqedonisë për projekte në lumin Radika që do të ndikonin tek prurjet në Shqipëri dhe Kosovë. Shqetësime të tilla nuk janë unike për Ballkanin. Me ambicjet ekonomike të shumë vendeve në zhvillim, mosmarrveshjet mbi burime ndërkufitare natyrore po dalin më tepër në pa, thot profesori jurisprudencës në Universitetin A&M të Teksasit, Gabriel Eckstein. I think you are hearing much more about global water issues today is because arsyeja pse kjo temë po dëgohet më shumë këto kohë është sepse kemi më pak ujë për person në nivel global. Popullsia po rritet me ritme të larta, po rriten edhe ekonomitë. Ka shumë zona në botë ku qeveritë janë shumë të përqendruara në rritje ekonomike dhe uji është i domosdoshëm për çdo aspekt të shoqërisë dhe çdo sektor të ekonomisë, qoftë prodhimi bujqësor apo prodhimi industrial. Every sector of economy, whether it's energy production, food production. Profesor Eckstein, i cili ka ofruar ekspertizën e tij ligjore në ndim të qeverive dhe organizatave të ndryshme që ballafaqohen me mosmarrveshje të tilla, thot se zgjidhja qëndron në vullnetin për t'i parë këto burime si pasuritë përbashkëta me vlera të ndërsjellta. Ai sjell si shembull bashkëpunimin mes Shteteve të Bashkuara dhe Meksikës për të menaxhuar burimet e përbashkëta ujore. I think it's a very interesting example of cooperation. There is ekziston një histori e gjatë bashkëpunimi mes Shteteve të Bashkuara dhe Meksikës. Dy vendet kanë ngritur një komision për ujërat ndërkufitare që mbikëqyr menaxhimin e këtyre burimeve. Po ashtu ekzistojnë mekanizma për përdorimin e përbashkët të ujërave të lumenjve Colorado dhe Rio Grande, ku parashikohen procedurat për modifikime të vazhdueshme në përgjigje të ndryshimeve klimatike, ndryshimeve në vëllimin e prurjeve të lumenjve dhe nevojave ekonomike. Është e vetmja zgjidhje e logjikshme, thot profesori, pasi ligji ndërkombëtar nuk ofron një standard të qartë për këto mosmarrveshje. Në mungesë të përparimit në bisedimet dypalshe, mekanizmat ndërkombëtar mund t'i japin ndihmën e tyre. Negotiation is not resolving the issue, then the nations might want to seek third-party intervention. Nëse negociatat nuk rezultojnë në zgjidhje për problemin, vendet mund të kërkojnë ndihmë nga një palë tretë si Bashkimi Evropian apo një gjykatë ndërkombëtare. Njerëzimi, na kujton profesor Gabriel Eckstein, ka një traditë mbi 1400 vjeçare të shoqëruar me 3600 marrëveshje për shfrytëzimin e burimeve ujore, një dëshmi e gjatë dhe e pamuhueshme se lumejt kanë qenë më së shumti burim i vullnetit të mirë mes vendeve fqinje. Me mosmarrveshjet e fundit, vendet ballkanike gjenden para sprovës për ta treguar veten shembuj të një tradite globale mbi 1000 vjeçare të fqinjësisë së mirë. Për Zërin e Amerikës, Ardita Dunellari, Washington.